për me bë koncerte në stadiumin Loro Boriçi. Tash ne nuk jena kundër koncerteve, absolutisht nuk jena kundër Bora Çaminit që sa të mora vesh të bëjë një koncert. Përkundazi Bora Çamini është emri i madh, është nderi i kumbit e kuptimin tonë dona, ka kontribuar për vllazninë dhe jena shumë dakord, unë jam lidhur sponsorizuar të koncertit bujor. Por çështja është e tillë, ne kena shpjeguar Bashkinë Shkodrës se ne kena një marrëveshje me UEFA, me Federatën, edhe me Bashkinë se ky stadium do të bëhet për aktivitete sportive. Rrezikojmë për me bë e vllaznisë në Kupat e Europës. Dhe vetëm këtë po rrezikojmë me luajtë edhe vllaznia në kampionat në Loro Boriçi, sepse në momentin që nuk licencohet klubi, nuk bën ndeshje Loro Boriçi do shkojmë me luajtë në Tiranë. Në kuadër edhe të licencimit që klubi kryen për sezonin e ri sportiv, kemi një konfirmim nga Bashkia Shkodër që klubi futbollit Vllaznia mund ta përdorin qoftë fushën e Shqipërisë, qoftë stadiumin Loro Boriçi për aktivitete kombëtare, por edhe për aktivitete ndërkombëtare. Ndërkohë, kemi konstatuar në mënyrë të vazhdueshme që këto ambiente po planifikohen për qëllime të tjera jo sportive. Kemi zhvilluar një takim me datën 6 shkurt në Bashkinë Shkodër dhe ja kemi bërë qartë. Me 8 shkurt i kemi dërguar edhe një shkresë me shkrim Bashkisë Shkodër, ku ja kemi bërë qartë që minimalisht tribuna VIP nuk duhet të ketë asnjë përdërim tjetër përveç objekt sport. Bashkia nuk ka drejt pa një vendim këshillit bashkiak ta përdorë këtë objekt për aktivitete tjera për te atij sportiv. Mendoj që Shkodra ka ambiente mjaft për të organizuar koncerte, ne nuk është se jena kundër koncerteve, por që Shkodra dhe gjithë duhet ta dinë që Vllaznia ka ndeshjen shumë shpejt dhe Vllaznia do të luajnë këtu. Kena luajtë edhe besoj do luajmë gjithmonë në Loro Boriçi, kështu që për një koncert lam stadiumin, lam Shkodrën, mendoj që është e tepërt. Kështu që shpresoj shumë që gjatë i zgjidhje për që i shërben tonëve, na shërben ne si sportista për të luajtur fushën tonë. Unë mendoj se duhet i zgjidhje urgjente për me bëhet mujtën që Vllaznia, Akademia dhe gjithë bashkë të kemi mend tek Kupat e Europës dhe për të mirën e sportit dhe për të mirën e gjithëve ne të ecim përpara, sepse Shkodra ka nevojë për bashkëpunim, Shkodra ka nevojë që të jemi tonë një për emrin e Vllaznisë, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme përpara, ku mund të jetë fatet e sezonit, edhe nuk kemi kohë për me hub për gjëra si gjëra më dytësore, mendoj unë, vetëm një person që merret me sport, një person që ka vëllai sport e kupton se ç'është mos me luajtë në qytetin tonë, mos me mu krizu qytetin tonë. 15.000 veç, 20.000 veç kënë të janë, atë të qënë tonë këtu, e kojnë protest, mot një laush që se më gjanë vesh, në marrë vesh që nuk Vllaznia nuk ka të furti, sa është një me parishme. Pa dhe në këtë të bise më mirë, se edhe ta kanë gabik nështë, e kanë marrë iniciatimin se ta konë si mas ligjit dhe qa janë dokumenta, ne ishe parancim madhe.